Qoftë lëvduar Jezu Krishti, mirëmëngjesi për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Sot është e diell dhe jemi në javën e 16 gjatë vitit liturgjik. Psalmet i marrim nga java e 4 të psalterit. O hyj më eja në ndihmë, O Zot, shpejto të më ndihmosh. lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Ja tashmë hija natës por allohet, agimi dritës në të kuq flakron, në çdo përpjekje të gjithë le të lypim të plot pushtetshmim. Që hyj i dhimbshëm për ne të largoj çdo angështi, të na dhuroj shpëtimin, na dhënë dhe neve nga mëshira e Atit mbretëritë e qiejve. Këto na dhuroft hynia e lumnueshme e Atit e Birit dhe barazia e Shpirtit Shenjtë, lavdia e cilëve u shtoft në përmbar botën. Amen. Antifona e parë. Falenderoni Zotin sepse amshuar është dashuria e Tij. Aleluja. Psalmi 118. Këngëzimi dhe fitoreje. Lavdërojeni Zotin sepse është i mirë, sepse amshuar është dashuria e Tij. Le të thotë ashtë Izraeli se ai është i mirë, e amshuar është dashuria e tij. Le të thotë tani shtëpia e Aronit, e amshuar është dashuria e tij. Le të thonë tani ata që e druajnë Zotin, e amshuar është dashuria e Tij. Në vështirësi e thira në ndihmë Zotin, Zoti më dëgjoi dhe më shpëtoi. Zoti është me mua, zdruaj se kaq më bën njeriu. Me mua është Zoti ndihmtari im, për asgjë i bëj armiqtë e mi. Më mirë është të strehosh te Zoti se të kesh besim në njerëz. Më mirë është të strehosh te Zoti se të kesh besim në princa. Më rrethuan të gjithë paganët, i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Rreth e përqark më rrethuan, por i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Më rrethuan por si bletët, por si zjarr që merr flak ndër fera, por i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Më shtyn më dhan shtytje për të më rrëzuar, por Zoti që ndihma ime, fuqia ime e lavdia ime është Zoti, ai është shpëtimtari im. Ja britma gëzimi e ngadhnimi në tendat e të drejtëve. E djathta e Zotit u madhërua, e djathta e Zotit me lartësoj, e djathta e Zotit u madhërua. S'do të vdes të jetoj dua, do t'i kumtoj veprat e Zotit. Me ndëshkim të rënd, Zoti më ndëshkoj, por nuk më lëshoj në duar të vdekjes. Mi hapni dyert e drejtësisë, dua të hyj e t'i thur lavdë e Zotit. Ja këtu është dera e Zotit, në për të do të hyjnë të drejtët. Do të falenderoj sepse më ke vështruar, dhe u bëre shpëtimtari im. Guri që qitën jashtë përdorimit ndërtuesit, erdhi u bë guri i këndit. Zoti e bëri këtë gjë, sa mrekulli për sy tanë. Kjo është dita që na adhuroj Zoti, të galdojmë e të gëzojmë në të. Ma jep o Zot shpëtimin tënd, dhe o Zot jep të mbarën. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit, po ju bekojmë nga shtëpia e Zotit. Hyj është Zot, ai na ndriçoj, rendituni të gëzuar në reshtin kremtor, me remën në dorë deri në ballë të alterit. Ti e hyjim, ty të falenderoj. Ti e hyjim, unë të madhëroj. Lavdërojeni Zotin sepse është i mirë, sepse amshuar është dashuria e Tij. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. falenderoni Zotin, sepse amshuar është dashuria e Tij. Aleluja. Antifona e dytë. Aleluja, veprat e Zotit bekojeni Zotin. Aleluja. Kënga marrë nga libri Danielit profet, kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. I bekuar o Zot, hyje e tërve tanë. I lavdishëm e tezve i madhërushëm në shekuj. I bekuar emri shenjtë i lavdisë sate. Tezve i lavdishëm e tezve i madhërushëm në shekuj. I bekuar je në tempullin e lavdisë sate të shenjtë. Tezve i lavdishëm e tezve i madhërushëm në shekuj. I bekuar je në fronin e mbretërisë sate. Tezve i lavdishëm e tezve i madhërushëm në shekuj. I bekuar je ti që shqyrton humnerat e qërim mbi kerubin.
I lavdishëm e tesve i madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në kupën qiellore. I lavdishëm e madhërueshëm në shekuj. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Veprat e Zotit bekojeni Zotin. Aleluja. Antifona i tretë. Çdo gjallëes le ta lavdoj Zotin. Aleluja. Psalmi 150. Çdo krijesë le ta lavdoj Zotin. Lavdërojeni hyjin në shenjtroren e tij. Madhërojeni në hapësirën e kupës qiellore. Lavdërojeni për veprat e madhërueshme të tij. Lavdërojeni për madhërinë e madhe të tij. Lavdërojeni me zë të boris. Lavdërojeni me harpe me citar. Lavdërojeni me tupa në valle. Lavdërojeni me korda me fyej. Lavdërojeni me cimbale tingëlluese. Lavdërojeni me cimbale bruhurie. Gjithçka që merr frym, le ta lavdëroj Zotin. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Çdo gjallëes le ta lavdëroj Zotin. Aleluja. Leximi i shkurtër marr nga letra e dytë e Timoteut, kapitulli 2. Kujtoje Jezu Krishtin të ngjallur nga të vdekurit, nga trungu i Davidit sipas Ungjillit që unë predikoj. E vërtet është kjo fjalë. Nëse ne vdiqëm bashkë me të edhe do të jetojmë. Nëse durojmë në qëndres, bashkë me të do të mbretërojmë. Nëse i bie mohit, edhe ai do të na bjerë mohit. Nëse ne nuk jemi besnik, ai mbetet besnik, sepse ai, kurse si, nuk mund të mohoj vetveten. Përgjigja e shkurtër. Të falenderojmë o Zot dhe e thërasim emrin tënd. Të falenderojmë o Zot dhe thërasim emrin tënd. I shpallim mrekullitë tua. Dhe thërasim emrin tënd. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Të falenderojmë o Zot dhe thërasim emrin tënd. Kënga ungjillore Benediktus. Antifona. Mbretëria e qiellit i përngjan tharmit që e merr gruaja dhe e përzihen me trimas miell derisa të mbruhet të gjithë. Kënga e Zakaris sipas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti i hyj Izraelit, që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton në shtëpinë e Davidit, shërptorit të vet. Sikurse premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoj prej armiqve tanë dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëjë mirësinë që a premtoi etërve tanë, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit tatit ton, se do të na bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh do të quhesh profetit të tejet lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët, për ta vënë në dijeni popullin e tij, se hyi do ta shërboj duke ja falur mëkatet e tija, në saje të zemrës së dashur të hyjit ton, që do të na dërgojë në pasi prej qiellit diellin, për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapa tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Mbretëria e qiellit i përngjan të armit që e merr gruaja dhe e përzihen me trimas miell derisa të mbruhet të gjithë. Lutjet e besimtarve. Me zemra të gëzueshme t'i shpallim lavdi Zotit, të fuqishëm dhe të mirë, se ai na do dhe e di se çfarë na duhet. Lutjen tonë t'ia drejtojmë me fjalët. Ty o Zot të lavdërojmë, në ty shpresojmë. Bekuar qofsh o Zot i gjithë pushtetshëm, mbret i gjithësisë, se ti nuk na ke përbuzur, as nuk na ke larguar për shkak të mëkateve tona, por na thërret që ty të njohim, ty të duam dhe ty të shërbejmë. Ty o Zot të lavdërojmë, në ty shpresojmë. Ti je o Zot i mëshirshëm dhe na ofron dorën tënde të mëshirshme. Bëj që të shkojmë pas teje dhe kur të mos shmangemi nga rruga e jetës.
Ty o Zot të lavdërojmë, në ty shpresojmë. Sot e lavdërojmë ringjalljen e birit tënd të dashur. Bëj që këtë ditë ta jetojmë në gëzim shpirtëror. Ty o Zot të lavdërojmë, në ty shpresojmë. Jep na o Zot shpirtin e lutjes dhe të falënderimit, që në gjithçka të falenderojmë. Ty o Zot të lavdërojmë, në ty shpresojmë. Aty ynë që je në qiell, u shenjë troftë e emri yt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, i butë sot me shërbëtorët e tu, dhe shtoj në ta dhuratat e hirit tënd, që të zellshëm për ka shpresa, feja dhe dashuria, ti zbatojmë vazhdimisht dhe përpikrisht urdhërimet tua, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyin.